Po e filloj me ty, dhe me thonë, ishmi duke diskutu me profesorin se feja në përgjithsi, si ajo krishtere edhe islame, a i bëri mirë apo keq kumbi tu, shqiptar? Shef, feja nuk mund t'i baj keq as kuj, mas pari teza bazë, nëse është fe e vërtet e mirë fillë, që do me thonë, nderim ndaj Zotit, atëhere, ndërimi duhet të zhvillohet dhe të zbatohet ndaj njeriu. E vërtet. Kush thot beson në Zotin e nuk beson në njeriu, e ka një kputje. Kush thot e nderon Zotin e nuk e nderon njeriu, e ka një shkputje. Kush thot e do Zotin dhe nuk e do njeriu, e ka një kundërthanje. Prandaj, në mënyrën parimore, çdo fe ishte dash të jetë nderim, falenderim dhe jetë me Zotin, por në përmes njeriu, sepse njeriu është ai kapza, apo kamza, apo zinxhiri që na lidh me matanën, apo me Zotin me vlera. E tash normal që unë jam këtu si prift i kishës katolike, sigurisht, në popullin tonë, në veçanti në Kosovën tonë. Atë që ka mund të tham me knaqësi, jo vetëm me gojë, por dhe me zemër të plot, kisha katolike në popullin shqiptar, mendoj se e ka pas një rol shumë të rëndësishëm edhe në formimin e ti, sidomos në gjuhë, në traditë, në kulturë dhe në qytetrim. Sot, shqiptarët, pa marë parasysh përkatësinë fetare, e kemi të përbashkët gjuhën. E kemi të përbashkët traditën, e kemi të përbashkët kulturën. Merë vetëm si shembull unik ndoshta në botë që një popull i cili deri me sot e ka fjalën më të vjetrën, formulën e pagëzimit të Palëndës 1462. Kjo nuk është vetëm një tekst thjesht liturgjik, biblik, apo katekistik, apo sakramental, por e dëshmon se popullin shqiptar qysh atëherë, edhe shumë më herët, po qysh atëherë me dokumentacion, e ka përdorë gjuhën shqipe. Pastaj kemi tre autore të mëdhej, Budin, Bogdanin, Bardhin, të tri BBB, të cilat na sjellin të mira të jashtëzakonshëm. Libri i parë i botuar në gjuhën shqipe me sharin 1555. Pastaj kemi fjalorin e Bardhit latinisht shqip. Pastaj kemi Pjetër Bogdanin, librin e parë Çeta e Profetëve, në cilin ai përpos shqipës përdor 8 deri 9 gjuhë në fusnotat, në shpjegimet, në citatet e tia. Do të thënë, deri në ditët tona, ku e kemi Ndërmjetën, ku e kemi Fishtën, ku i kemi Koloset tanë, fatbarësisht, kleri ynë nuk e ka pas vetëm misionin thjesht shpirtëror apo fetar. Por në përmes fejes, është mundua të mbajnë të gjallë, gjuhën, traditën, kulturën dhe qytetrimin. Bile një studius i huj ka thënë, nëse ja hjekni elementin bazë të krishtënimit në mënyrë të posaçme të kishës katolike, është sikur ndërtesës me ja hjek armaturën. Atëherë